Aksioni opozitar në parlamentin e ri do të nisë me kërkesën që kryedemokrati Lulzim Basha do të prezantojë për zhbërjen e ndryshimeve kushtetuese të vitit 2008, për të cilat tha se nuk i përgjigjen nevojës së shoqërisë për demokraci. Për politologun Afrim Krasniqi, kërkesa e Bashës tregon se opozita ka si strategji krijimin e garancive për barazinë në zgjedhjet e ardhshme. Kthimi i opozitës në parlament dhe fakti që pavarësisht kontestimit zgjedhje nuk ka pas protesta, do të thotë që opozita ka vendosur të ketë një sjellje krejt të re në parlamentin e ri, një sjellje krejt më konstruktive. Interesi i opozitës është për zgjidhur disa probleme madhore të cilat përbëjnë pengesa të saj politike dhe në fushatën e arsyeshme elektorale. Dhe një prej tyre është ndryshimet kushtetuese. Ata panë që kur vitin e kaluar ata munguan në parlament, majoranca ndryshoi kushtetutën dhe e përdori për qëllime elektorale. Juristi Jordan Daci e lidh mesazhin e Bashës me nevojën për të rikthyer balancimin e pushteteve dhe ekuilibrat politik në vend. Vjen si një nevojë imediate që vendi ka për të rivendosur qoftë kushtetueshmërinë, qoftë edhe ekuilibrat politik. Ndryshimet kushtetuese të vitit 2008 erdhën si një dakordsi mes demokratëve të Sali Berishës dhe socialisteve të Edi Ramës, ndërsa u kundërshtua fort nga LSI-ja e Ilir Metës. Çfarë duhet ndryshuar nga ajo marrëveshje bipartizane? E para do duhet të ribëhet pjesa e emocionit duke i dhënë kontrollin e parlamentit mbi qeverinë dhe jo e kundërta dhe duke e zhveshur kryeministin nga imuniteti tepërt dhe jo demokratik i dhënë në vitin 2008. Sistemi zgjedhor mund të hiqet fare nga kushtetuta dhe të lehet kodi zgjedhor në mënyrë që të jetë gjithmonë operativ. Dhe nëse ka kërkesa për të kaluar një sistem më direkt në zgjedhje nga qytetarët, nuk është nevojshme gjithmonë ndryshojmë kushtetutën, siç që kthimi i mocionit sipas cilit parlamenti ka drejtë të kërkojë një kryeminist dhe pastaj të negociojë zgjedhjen e kryeministit të ri është ndoshta një nga gjërat më imediate që vendos edhe balancën e pushteteve. Partitë e vogla përfshi LSI-n kanë akuzuar gjithmonë dy forcat e mëdha se me ndryshimet kushtetuese të vitit 2008 synonin të cimentonin bipolarizimin e skenës politike, duke i mbyllur derën subjekteve të reja politike.